shpejt ka nisë me ftof koha. Ja, kur të vjen vjeshta, qështu shpejt vjen. Ama e ka kap me shpejt, po get ka me kanë dimën i fort. Po aj vallohi, qysh ka thonë t'vjetrit, qysh niset del. Më njeri me t'thanë diçka. Fal be grua. Diçka pramë të natën s'jam rahatu. Po tutna mos i na hinë gjynah me këtë thirrje. Po çka i kena bo aj grue na asajna për me hinë gjynah me ta? Po njeri qatëherë kur erdh ajo, krejt menum që është me bark. Tash një me u bo kogja një kohë. Kush e kish menu këta anë që bo gjithë kjo kohë ajo s'jetë shtatzanë. Qyre, qyre, a për qeta s'paske mujtë me u bo rahat gjithë natën e lume, a? E paske pas një dert t'ronë e men përënisë. Po leje aj grua allahile, a pe sheh qështu na dolin edhe fëmija. Si kjo? Na përzihet fara kur nuk e dina mo çka u bo. Edhe me ta thonë drejten, Kogja i ftoft jam me shtue farën me ta. Nuk e di çka është. Po të ma bre njeri se ty be fëmin tek ma e fundit ja rriti vet. Po s'po du me thonë hallko që e met pa fëmi. Edhe mu ka bo marak me qu mi shkri plum. Fexhria e mahallës të poshme. Mos të që ishin mi shkri plum, sot dhe atë dit pa fëmi i shkon. Ah, do me thonë, pa i shkri plum tash ajo nuk jet me bark, a? He moj grue, po s'pe dini senet krejt. Leje allahile mos nin kush. Por me shkri, duhet mu shkri aj duduki jem. Se badihava shkrin plum. S'kryn pun plumi. Valla njeri dhe ti, veç me ta bo bajat. Valla e mu mu ka mush menja me qu mi shkri. Se për një me, a dite, me ato dimija, o dritë bojke, se një me pehri është thio, edhe boll po tutna që vet ja kom bo, vet i rash sysh se fort bre mu ka dokte mirë a dite. Kurrë mo n'dimija s'ka me vesh. Qyre çka oj grue. Veç mue mos më përzini aty. Dashi shko qitni plum, dashi shkoni qitni kryp në plloq për sysh, mue me qato sene mos më përzini. Jo, ba. Kush pat me ra n'sysh aty allahile? Ajo sa herë të flet ta çel gojën e lyp një pallavesh me ja dhon. Ma bre mos fol ashtu se po del e po të nin. Se një me aj e re bre burr. Na s'kena qika. Nashta edhe mujna me hi n'gjynah se s'dina qysh do të mu sill me to. Edhe vallaj mu po ma merr menja që veç të bame ka. Veç sysh ka qika. Se sen s'ka. Se këtu është veni. Pantollat e burrave të kryt mi avlon grave, në ven mesin me bark. E kjo që so, sen s'ka për kësaj pune. Që ka me pas tjetër këtu? Oj grue, unë të kisha thonë, më mirë shko shkruj qëtij dudukit tonë, se sa nuse, se nusja s'ka kurgjo, mirë është. Po po tutna, mos kë të e bajt poshtë e përpjetë në shpinë, mos është djegë djali një sen, a u killov një sen. Se vallahi nuk bohet gruja, sahat e dakik ngurë përpjetë thik kodrës në shpinë. Po, po, veç a pe sheh. Shpen keqen, bash kur po fol ti, s'ka ku shkon nëpër katun, veç në kolum tonin. A pe sheh që diçka s'është mirë të na? U korr, mos knofsh mo.